Sana bari të shatën. Shatën vitë të mëgë. Së shatë të khirë. Shatën vidatë të mëgë. Së më fonën kërë jobë më satë të tupua. Të mëgë. Koma se i stakhtë në. O folak tupua. Të mëgë. Koma se gjenë në. O bumë. Ta e me hokë kastë të dërë. Bærum ender opp med fastbreaker og Shane Tamara setter to. Han lar seg ikke stresse nevneverdig av det. Tamara setter tre nye poeng. Tamara kommer seg inn. Bommer løpen, men får... Og derfor Shane Tamara står helt alene under kurven. Dunker. Den er to der. Tamara skyter, setter den, tre pengeren. Det er jo voldsomt mye rutine i dette berglaget. Tamara setter to pengene. Det blir preget av stundens alvor. Setter første der, Tamara. To av to for Shane Tamara. Setter den. Og Shane Tamara avslutter.